Mirëmëngjes për gjithë zonja e zotëri, mirë se na ndiqni këtu drejt presidentit në këndin e kuzhinës. Un kam sërish shefe Bruno. Përshëndetje. Përshëndetje krenar, përshëndetje dashur teleshikues. Jemi sërish së bashku për të gatuar një tjetër recetë me produktet e detit. Kam zgjedhur sërish një levrek. Levrek. Atëherë do shohim një mënyrë levreku tjetër si ju do ta përpunoni. Dua të them edhe për teleshikuesit pasi gjatë gjithë kësaj jave që ne kemi qenë mjes për mjes të duke gatuar, unë të falenderoj njërë nga ana ime, pasi të gjitha recetet që unë kam testuar kanë qenë të mrekullueshme. Faleminderit. Dhe kisha kohë pa konsumuar ushqim nga dora juaj. Atëherë, para se ju të nisi për të gatuar, duhet të përshëndesim miqtë tanë, si gjithmonë Aveksi me produktet e tij, vajin Altis, vajin Flora, salcën Pelargos, vitamin, salcën e majonezës Helios. Duhet të përshëndesim Eco Market, pasi na bën të mundë të gjithë erëzat, frutat e thata. Dhe ka shorteun e vetë në 30 qershor, prandaj mos zgjuroni të shkoni gjithmonë në Eco Market dhe si gjithmonë peshmunin që na mëson peshit e ndryshëm këtu te ne dhe ne i paraqisim në mënyra të ndryshme gatimin. Faleminderit Munin, faleminderit Eco Market, faleminderit Avex. Kua për ju, shefe Bruna. Faleminderit. Atëherë. Fillojmë me kriposjen. Po. Me peshkut. Kësaj radhe kemi vendosur që ta gatuajm trup siç është. Atëherë pasi kemi marinuar kripi pertezish, shefe Bruna, çfarë do i bëjmë? Do fillojmë të mbushim. Haruam të përmendim asortimentet që do përdorim për këtë recetë. Po patjetër gjatë rrugës gjithë. Atëherë veçantia e kësaj është trumza ose timo. Timo nga italishtja është një erëz ku e kam provuar të thatë për të parë. Edhe të them drejtën çështja ka qenë e shpifur, por ku e kam provuar të freskët, i jep të shije mishit e peshkut në mënyrë fantastike. Dhe mos nguroni ta konsumoni trumzën ose timun nga italishtja të freskët. Atëherë fillojmë. Bëjmë një mbushje me timo. Kaperi. Kaperi thamë të rishkuzit që kemi në palas. Kumbla të thata. Mbushje është alternative që mund ta mbushim me çfarë do të bëjmë. Me çfarë të duam. Do t'i vendosim pak kanell. Kemi zgjedhur shkop. Jo pluhur, jo të bluar. Dhe do më duhet të ndez. Ja tavën ku e kemi. Ta marrim. Të ndezë sobën. Do ta fusim në kurrë? Apo jo? Jo, do ta gatuaj në tigan. Në tigan, shumë mirë. Të shohim shefe Brunën me propozimin e saj. Po. Do të përdorim vaj Altis. Ja pra, shikonim mbushjen kanellë, kumbu dhe thatë, trumës, dhe kapër. Ndërkohë që është duke u nxehur vaj, pregatisim portokallin dhe domaten, cilin do ta shoqërojmë në tigan. Presim tre feta të trasha e shumtova. Domaten. Të dikaudisi me fali me peshkun? Po, si bashku me peshkun. Atje të shumë. Domaten po zjedh ta lë gjysëm, të plotë, si, jo kokur të plotë. Atër edhe një pytje në emër të leshikuzve, po? Të lojnë mbushje që më fali, peshkun që e keni mbushje dhe da gatonin në tigar. Po. Mund të mbushim dhe me qëfar dolloj, me qëfar dolloj mbushje që ne mund të kemi dhe që përshumë një mbushje tjetër më shkon mendja tash me perime të ndryshme, julienne. Po, me perime. Me perime, mund ta mbushim me galet. Po, është edhe një mënyrë tjetër, e me moll dhe koriandori. Me koriandër. Po. Ju ulim pak temperaturën. Ashtu e ngreni, Bruna. Po. E vendosim në tigan. I vendosim kapakun. I vendosim kapakun. Sepse kemi zgjedhur ta gatuajmë në tigan.
peshku që ka pak më i madh se sa tigani. Të heqim? Po. Marrim pjatën për servire, ku da servire? Kjo pjatë? Po, kjo është pjata që kam zgjedhë. Ngrem pak fare flakën. Manovrojmë temperaturën, po. Është vere bardhë. Atëherë shohim her pas here. Sa po të ketë marrë ngjyrë, do ta kthejmë në krahun tjetër me ndihmën e një shpatulle. Vash vash. Me kujdes. Ja pra. Peshku ka një veti që gatuhet shumë shpejt dhe nuk të ha as shumë kohë për të gatuar, mund të gatuash në qast për shpejtësi. Në disë dhe peshi dhe është gjimë ku kam sua për parë të gatuaj ku e parë shumë vitesh, të gatuaj peshkun edhe me ato vështirësia që jo mos i kujdes nga hala ku ta konsumon. Po. Pasi në shtëpia tona prindë e mi gjyshit, falë, e gjithmonë kam gatuar të skuqur, po kur filluam të punonim, do të nga skuqja fillonim ta mbushim. Specialiteti më i madh ishte kur ishim të shtyllëm kurrizore dhe mbushtim ose kur bëshim orle. Ta kontrollojmë. E kontrollojmë edhe një herë më kujtohet, edhe një klient më kërkoi peshë kështu fileto peshku, edhe kisha shumë emocione dhe panova që mos ta bësha. Edhe më kujtohet. Edhe ishte një Koran, bile, s'kishim Koranin. Ishim Koranin edhe me shumë frikë. Pastaj duke kaluar vitet, isha në hapat e parë zonat, duke kaluar vitet, tash e bëjmë me sy mbyllur, ambi pastat e gjitha. Sa vitet e kalojnë, ai shumë më perfeksionohemi edhe ne në zanatin tonë. Atëherë, në këtë moment, do të vendos fetat e portokallit. Domaten. Pak nga kumblat e fatë. Shumë interesante. Pak kapëri. Të njëta gjëra edhe në tigan. Po, të njëta gjëra edhe në tigan. Një shkop kanelin, edhe dy dega trunxha ose timo, si që i kuaj ndryshe. Në vendosu se kalo, keni pak të të trunë. Është bishti, nuk ka problem. Atëherë 2 minuta do ta lëm sa të ka urdhëse në njërën faqe ingredientët që bashkan gjitëm aty. Dhe do ta shuaj me verë të bardhë. Po. Që dy jepim një shi e vërtet fantastikë. E shojmë sërish. E kthejmë edhe një herë. Fantastik. Të mamë shia jo, e së kushën. Okay. Është momenti për t'i hedhur verën e bardhë. Do na duhet t'i shtojmë edhe pak kripë dhe piper, pjesës. Do na duhet t'i ulim pak temperaturën dhe për 5-6 minuta në këtë temperaturë, me këtë lagështirën e vetë që ka aty, pjata jonë është gati. Fantastike, një recetë vërtet shtepër, tepër e thjeshtë. E thjeshtë, e shpejt dhe shumë e shishme. Me fruta tata, me trumëzën, me mrekullush ose timëm, janë fantastike. Unë një recetë me mish me trumëz, më kam mësuar një miku im Erion, është punon gruzhinier në Greqi, dhe ai më ka mësuar të erës, me thënë drejtën, themi drejtën, se nga gjithmonë unë kam çam sot aty dhe ti ke çam sot. Po sigurisht mësojmë nga njëri tjetri, kuzhina sa. Nuk ka asnjë kuzhin, kushtot unë jam kuzhinier më i mirë për mendimin tim, është kuzhinier. Është vërtet. Është kuzhinier më pa vlerë për mendimin tim. Të gjithë kanë një sekret të tyre, si shijoni ju kripën, si shijoni ju. Po patjetër, patjetër. Aty bëhet diferencimi se skuqen ditë apo në gjithë. Po është vërtet. Recetat janë standarde, po shihet se si ajo është, që na dallon nga kuzhinierët e tjerë.
Edhe ky miku im ma mësoi të trumzën e bëri një recetë me pazi, me file të pulë, me djath të bardhë dhe me trumzën. E mrekullueshme ku e kam konsumuar dhe bëri një pure. Një pure me patate, me qumësht edhe me panxhar. Edhe griu në mikser. Po dori një gjë fantastike, s'kishe edhe me djath të bardhë trumz, i bëri dhe një salsi dhe pastaj pana, djath të bardhë dhe trumz. E mbështoj dhe filet me pulës, me djath bardh, me pazi dhe e ziu. Këto një fantastikë, këto një salset, edhe e mbaj mund si sot që jenë ki diku kur isha në një televizion tjetër, po gjeronim bashk, edhe aty në masin mbaruam, ishe dhe receta fundit në po që doj, në masin e konsumuam në dy me një gotë verë atë, dhe trumëzën kam kujtim e vërtet shumë bukra, edhe falimderoj dhe miku tim Erjon, që mund të ndjekim këto momente, ndodhë në Greqi dhe kam fansin tim, kam dhe mik, po dhe fansin tim, njëkosisht dhe kolegë. Ndërkohë dhe janë gjëra që duhet të gatujmë gjithmonë me erëzat. Erëzat tashmë... Japin shije dhe aromë, pa tjetër, pa diskutim. Aromë dhe mos të arëjmë gjithmonë, qepa është baza, është aja guzhinës. Kush ditë ka ordisi një qepë, me gjinë tim është një vërtet një guzhinëri sa armës. Qepa është që bërë lidhjen, është gjithë shka. Po, pa tjetër. Atëherë, mendoj se është gati, ju duhet të fiksë obën. E kalojmë të këtu. Afroj pak platën e servirjes. Kujdes mos t'ja prishim formën, sepse ideja ishte që ta ruajmë formën përderisa vendosëm t'a përdorim si që është. Recept me zdheot. Me dhejmë me gjera të bio. Në ndime me një luge, i hedhim edhe longu në vetë. Pasime. Po. Dhe pjata jonë? Kjo ishte pra pjata tjetër. Pjata jonë është gati. Atere, Shefe Bruna, ju bëftë mirë. Unë të falemderoj dhe në emrë të Lishikuze dhe në emrë në tim, pasi gjatë gjithë javës ke qenë pjesë e ditë e re në Ora News. Falemderit dhe juve për ftesën. Dhe miru të akopshin në puntatat të tjera. Falemderit. Falemderit dhe ju zonja e zotëri që në ndoqit. Miru të akopshin në puntatat të tjera. Miru pafshin.